Si që ta keni mendje këtu gjithë ato që se kanë mendje. Që mos nxefini që ta bëni me pozitivitet dhe këtë FunDay dhe nesër duroni, pastaj keni pushime. Di çfarë ndodh? Keni pushime ja dy ditë se prapë të hënën këtu do jem që të stresojmë njëri tjetrin. Tani, e dini çfarë ndodh? Përgjithsisht Fationi merret me ca punë të tjerë, ato thënë gjatë kohës që merret me Fatma dhe unë i them mbaje mendjen këtu edhe që nga ky moment deri në fund të emisionit e keni kështu, duke më dëgjuar me vëmendje. Tani ti më dëgjon me vërtet çfarë them apo thjesht ke këtë shikimi sikur deme ke mendje këtu? Okej, më mori mendjen. Në fund fare do përsërisësh gjitha që kam thënë, ta shohim sa e ke patur mendje në emision. Mirë se erdhët në FunDay edhe për ditën e sotme. Uroj shumë që kjo ditë ka qenë e bukur për ju. Dje keni pasur pushim, sot jeni rikthyer shkollës apo rutinës tuaj, mbasi kjo e ka bërë tani disi më pak të preferuar nga ditët e tjera, po hajt bëni durim të sot dhe nesër, pastaj vjen një fundjavë. Me sa kam dëgjuar vërdall do të fundjavë me dje, edhe kështu do të një fundjavë shumë e preferuar për gjithë ne. Tani, në ditën e sotme në FunDay, edhe gjyshja ime ka kuptuar që unë fillim bëj parakalimin e strishave, domethënë e kemi bërë kaq taksative dhe statike këtë të fundit, sa që nuk lëvën për surpriza, kështu që le të bëjmë një parakalim gjithë rrjetet tona sociale për të bërë atë ftesën e famshme se si ne mund të jemi me njëri tjetrin, që mund të jemi si të doni ju, për shembull në Facebook, që unë s'ja them fare nga Facebooku, nuk kam akaunt të tillë dhe as nuk di fare se si procedohet, çfarë aksesi mund të kesh. Në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al. Në këtë website-in që unë sapo përmenda vetë se mund të lexoni lajme interesante nga bota, nga vendi, për showbizin e gjithçka tjetër. Ndër të tjera mund të votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare në tv.al/top 10, sepse nesër ne sillim like Shqip Top 10 listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, më të bukura, më të votuar dhe më të pëlqyera të kësaj jave. Sot kemi shumë gjëra interesante në FunDay dhe disi është shumë pozitiv kjo puntate kësaj radhe. Tani, do flasim për Kehlani, që është një personazh që kohët e fundit po e dëgjojmë në shumë produksione të rëndësishme muzikore, ama nuk kemi bërë një profil zyrtar të saj për të parë se kush është realisht. Do të flasim për këngën më të fundit që ka bërë tamam Kehlani me G-Eazy, këngë që do të jetë edhe Hot of the Day, po edhe pjesë e Fate of Furious, ose ndryshe Fast of Furious 8, sekundër ne jemi mësuar tani më ta quajmë kështu. Do të flasim 7 rregullat si mund të kemi një lumturi autentike dhe këtu duhet ta dëgjojmë, ta themi me zë të lartë madje se ishin detaje dhe gjëra shumë të bukura në studimin e ditës së sotme. Të flasim për një histori të bukur dashurie që shtrihet në 10 vite, që është ajo Albani dhe Miriamit dhe dedikim shumë të ndjerë që i ka bërë ky fundit Miriamit dhe shumë të bukur. Thamë si ato tekstet e këngës. Do flasim normalisht për një cover song që do të vinë nga Ed Sheeran, edhe kemi një top 5 shumë interesant. Në top 5 në ditës së sotme vijnë 5 personazhe që janë zbuluar shumë, edhe se unë nuk deja si ta them këtë fundit, ku ju ka dalë gjithçka jashtë, me pak fjalë dhe kanë harruar të veshin të brendshme në rastin kur fustani ju iku pak më shumë se ç'duhet. Të duket interesant ky top 5. A e kanë bërë për marketing, për që më të famshëm apo realisht kishin harruar të veshin të brendshme, nuk e dim, po ta zbulojmë pak më vonë. Janë 5 vajzat shqiptare që janë zbuluar më shumë se duhet, shumë më shumë se duhet dhe turp i njerëz. Kanë as kanë familja ato. Okej. Do të fillim këngën e parë që është qëllon të jetë e fundit e Dafina Zeqirit, një realizim shumë i bukur ai që i dha akses edhe në tregun në industrinë e muzikës amerikane. Kështu Four Seasons dhe filloi FunDay. Me që se kjo kënga që kemi në sfond është nga këto këngët romantike edhe interesant është sajrë të gjojnë në radio këtë këngën ku Dua Lipa thot non stop në 3 minuta këngë më thonë I can't stop thinking about you, që po ta shqipërojmë i bie nuk ndaloj se më nduar për ty, dhe më vit dhe më është fiksim, nuk është dashuri. Që nuk di fare se çfarë u bë me Dua Lipa dhe me dashurinë e saj, me çfarë fjalës më kujtohet tani. Kam dyshimet e mia që nuk janë ndarë dhe shpresoj shumë që ti e thjesht një lajm i rrem me gjatë
ky edhe le të rikthehen bashkë nëse kam patur ndonjë grindje të fundit të kohët të fundit që u përthyen në media si një ndarje e mundshme. Në këtë 23 mars, nëse nuk gaboj, gëzuar një gjithë që festojnë në ditëlindje apo kanë një përvjetor dashurie apo diçka të tillë, si puna e Miriamit dhe Albanit që bëjnë 10 vjet bashkë, gëzuar dhe uroj të keni vetëm ditë bukura plot me diell, me shëndet, me mbarësi për ju e për gjithë njerëzit tuaj të zemrës dhe njerëzit që doni shumë. Në këtë 23 mars festoi një prezantues shumë i njohur amerikan si Paris Hilton, Kush edhe një web në emrin e tij. Ai shënon 39 vjeç në ditën e sotme, i njohur kështu edhe për prirjet e tij seksuale dhe për mbrojtjen shumë të drejtave të komunitetit LGBT. Tani Damon Albarn është 48 vjeç në ditën e sotme dhe momentalisht është një ndër pjesëtarët e grupit Gorillaz band, kjo e cila qëndron shumë besnike rrymës në cilën ka lëvruar gjithë kohës, ka ndër të tjera fansët e tyre fanatik edhe që respektojnë shumë këtë band dhe çdo lloj muzike që ato sjellin, edhe janë realisht ndër më të mirët për zhanrin ku ato lëvrojnë prej kohësh tani më. Ne do t'i sillim tani Gorillaz me Feel Good, shoh. E interesant është fakti që kënga që ne kemi tani në sfond, e di familje i përshtat saj situatë që do t'jellim tani është tamam kolon zanore e lajmi që do t'jellim. Lajmi cili ka nga fillimi në fund protagonist Rianën, e di si na kishin munguar në këtë lajm interesante, po prodhim, do të thonë, kanë njoftuar një komunikim i saj me fazën e saj në Instagram për të bërë një super lajm. Tani, që Riana do debutojë si aktore ditët e fundit e dim, që është pjesë disa skenave realisht shumë të nxehta në këtë film dhe që kur dëgjon se do thotë mami Rihanës kur ta shohë kështu një herë për shembull, apo gjyshja apo kur dëgjon se çfarë. Nuk do thotë ndonjë gjë të mirë ose më saktë nuk ta shohë fare, ato çpistime s'kan për ta parë filmin tonë Rihanës, kjo që të plasësh nga inati. Ndër të tjera edhe vetë Rihanna nuk i pas ka qejf këto skenat. Ne do sillim disa foto që më vjen shumë keq për ju që po hani tani, po të shohim. Është Rihanna e cila debuton në një serial me një skenë shumë seksi dhe citon dhe ka thënë në Instagram që o zot është kaq e çuditshme nuk e shoh dot. Do të thonë kur i duket edhe Rihanës e tillë, njerëzit kanë menduar që mbase ka do të thonë e kaluar turkeq rolin e tjerë, unë mendoj që është thjesht një autoironi që ajo bën me veten. Edhe ndër të tjera e ka thënë shpesh e bukurasha 29 vjeçare që o zot më duket shumë e çuditshme nuk mundem ta shoh dot. Po këto klipet një ditë mia apo shumë klipe ku nuk vesh praktikisht asgjë Rihanna i shet dot apo edhe këto tjerat nuk i shet dot. Kaq që kam mjaftuar që pastaj të trashët muhabeti e ta bëjmë kështu me sikur Rihanna nuk do të shohë veten, po ka për ta parë që ç'kem të atë filmin, për këtë jam shumë e sigurt. Duke pritur kështu që të dalë tani debutoj edhe filmin i cili Rihanna është pjesë, për t'i vënë edhe tikun si aktore tani më duke qenë se në muzikë apo në stil apo ku dëgjon sa fusha të tjera ja ka dalë me vërtet shumë mirë duke mbizotruar kështu. Do ta sillim tani me një ndër këngët që ka bërë Namin që ditët e para që lançua, edhe kjo eksplicit ka qenë që mos na bëj Rihanna sikur i ka siklet dhe me këto skenat work. Çfarë throwbacku me këtë këngën? Sa na kishte marrë malli. Okej, do të shkojmë tani tek një cover song në sakt. Pas ti ta bëni pyetje. A kemi emailin? Okej, falë. Okej, ndërkohë se kështu është, por ma të gjithë negativ mua më priten krahët, është që gjitha them dhe jam njëri që me zi flas shumë pak. Sikundar dhe keni vënë re këtë fundit. Tani, do të kalojmë tek një cover song ku fokus është Ed Sheeran. Ai është pa diskutim ndër më të talentuarit britanik që është prodhuar dhe ka dalë në industrinë e muzikës. Është kaq i këndshëm dhe gjithë e mbaj mend Ed Sheeran, që në pamje tani ç'është e vërteta, unë mendoj që nuk ka njerëz të shëmtuar, por ky nuk është nga ato super sexy, super yjet e tjerë. Patron se muzikën e tij ka thyer me miliona zemra, e ka bërë për vetë me miliona të tjera. Është djaloshi me kitarë i cili po zapton, po e shkatron chartin muzikor britanik, është në 5 vendet kryesor janë të 5 këngët e këtij të albumit, çfarë do më shumë se kaq ti njeri. Pastaj unë dje thash që kush di kë ka paguar, ky s'ka shanse ti ke gjithë pozicionet. Ed Sheeran, po referuar talentit të tij është më së e natyrshme. I ftuar në BBC Radio 1, ku shumë nga personazhet shkojnë edhe duan këndojnë live aty në version akustik, të njëjtin që ka bërë Ed Sheeran. Teksa ka kënduar disa këngë të repertorit të tij, përfshirë këtu dhe këto dy të fundit, shumë sukses me Shape of You apo Castle on the Hill, ka zgjedhur për të kënduar këngën ose për ta risjellë në versionin e tij, këngën e një ndër bandave më të këndshme britanike që ekzistojnë, që është Little Mix, Touch, një këngë shumë interesante. Kur e kënduan gocët na u duk këngë shumë sensuale dhe seksi, nuk e di si do të tingëlloj kur e këndon Ed Sheeran, le ta shohim bashkë. Nuk keni
bërë me këto këngë, duke të si mixer, do më thënë. Në 2 sekonda vendos një këngë tjetër, pastaj ndron vendos këngë tjetër, pastaj parakalimi, okay, mund ta bëjmë, ndërkohë që ne parakalojmë tek dije nuk se mbrin mirë dhe kaq shumë të rroba, sot që evitoj të parakalimet më mirë, pastaj edhe flokët i kam pak si jashtë kursie, po nejse. Do të shkojmë në Facebook-in Tv Albania, ku ne mund të shkojmë ku doni ju, si në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube, edhe në këto strisha sensuale që janë aty sipër ekranit, po në Facebook do ndalojmë tani për të parë komentet që ju keni bërë ditën e djeshme dhe ditën e sotshme. Sa të mbaroj FunDay në 17:02.00 në orën 5, ndryshe keni gjithë drejtën e botës të komentoni rreth pyetjes tjetër që ne do të postojmë për të bërë pjesë e FunDay kështu. E ndërkohë ne po flisim për trendin e ri me cilin jeni fiksuar. Ja, për shembull, domethënë gjithë jeni fiksuar me këto listet e qafës kështu, po ta themi shkurt dhe shqip, po mund të keni një trend tjetër të kësaj natyre që do t'i lexojmë tani e çojmë mbas janë këto trende që në fund të ditës mund t'i kopjoj edhe unë pastaj. Me këtë do ta nisim me Eni Dona thot kapelja dhe syzet. O zot, syzet do doja shumë, por derisa shkoj t'i bëj me xham optik tani, këto syzet e diellit kemi çik punë. Nancy thot me dënim xhaket, drejtjeta thot fiksimi im është vetëm Fatma dhe FunDay. Xhaketat e bluzet larg thot Keda. Me qëra fjalë unë s'kam asnjë rrobë në garderobën time që ka tamam masën time që është pak fare extra small për momentin. Se i kam medium, nuk e di vdes t'i vesh më të mëdha se ç'duhet. Tjetër, Klodiana thot atletet e bardha dhe xhinset e grisura. Ela thot flokët me 2 ngjyra pothuajse i ndroj çdo muaj po pa u prekur rënjët. Ela kujdes me flokët. Ada thot flokët me gërsheta, xhinset e grisura dhe bluzët e shkurtra. Ana thot pantallonat, ligjët, gërsheta dhe xhinset, deviso flokët, telefonat dhe futbolli. Mbas flokët, gërshet dhe xhinset dhe boyfriend thot Sel Kumurizi. Tani unë të kuptoj shumë mirë me këto flokët gërshet, po a ke vënë re që mbetesh pa flok fare kur hap gërshetat? E të them në shpirt kur i bën gërshetat, se unë e vuaj këtë pjesë. Johanna thot faleminderit që më lexove mesazhin dje, e dëgjova. Trendi që gjithmonë kam pasur dhe zëndroj janë këmishat dhe syzet. Të dua shumë, edhe ne duam shumë Johanna gishtë dhe do i lexojmë sa herë unë t'i shoh komentet tuaja këtu. Megi thot stili bohemian. Wow, Megi sa bukur. Okej, këto ishin një pjesë e mirë komenteve të bëra në Tv Albania. Desh tash që mungonte Eni Dona, por jo nuk mungonte. Aty ishte. Lana Del Rey me Love do të vi tani. Këtë këngën e dëgjova në mëngjes, kur po bëja çaj pasi të kishte gjë pastaj e ha. Okej. Do të shkojmë tani prit kush ishte pas Facebookut? Po bëja leksa dhe unë. Kishim këngën e nxehtë të ditës. Me qëra fjalë të këngën e nxehta despacito është më nxehta, është flak fare, domethënë gjë gjithandej është pa diskutim hiti momentit, nëse e keni dyshuar është një ndër këngët më të preferuara. Tani, në datën 14 prill do dali Fate of Furious, ndryshe Fast and Furious 8 ose kështu ne merremi vesh më mirë. Madje nishen kinema duke pa ditën të bisha e pozisha me një shokun tim, se thoshte e ka Fast and Furious 8, thoshte unë e ndjek gjithmonë kështu ashtu, unë po e ka Fate of Furious, disa njerëz na u futën radhë kohë ne ziheshim. Si e ka realisht? Fate of Furious, më lumë të goja. Tani, Hot of the Day është një këngë e cila do jetë kolozanore e Fate of Furious, një film i cili saktë tani më që ka krijuar të bazat e fansave dhe s'ka shanse mos jetë në krye të box office, që në momentin që do të lançohet jam e bindur për këtë të fundit. Do marrin pjesë shumë këngëtarë me këngët e tyre dhe artistë të njohur, kundër të tjera një ndër kolonë sonore do jetë ajo e G-Eazy dhe Kehlani me këngën Good Life. Videoklipi është i pozicionuar dhe i vënë në 2 skena praktikisht, të dy këngëtarët janë shumë suksesshëm në bashkëpunime të tjera. Kam patur një bashkëpunim më përpara kësaj këngë që patëm një herë të tillë me titullin Everything Will Be Okay. Pritet të ketë akoma më shumë sukses kjo e radhës dhe për shkak të marketingut interesant që bëhet edhe nga filmi, do çahet Shazami aty te Fate of Furious duke kërkuar gjithë këngët e mundshme që do të jenë. Por ne e kemi që sot është Hot of the Day, e shohim tani. E para punës njerë turp t'ju vik të rëkotë. Që do të bëjmë pjesë e këtij top 5. Tani vjen gjuna pra ato që pa dashje janë zbuluar, ju ka dalë sheshi, po dashje pa dashje ka qenë një marketing realisht shumë i mirë. Top 5 i kësaj ditë është nga ato që do i kalojmë çik fotot shpejt se nuk mund të jetë në kohë dhe vak dreke. Gjithsesi po flasim për 5 personazhe të showbizit që sot mund të jenë të famshme, përdojnë non-stop lajme për to, ku në një mënyrë base në formë marketingu, apo dashur apo pa dashur,
është hapur pak fustani, edhe ju ka dalë gjithçka, edhe kishin haruar të vishnin edhe të brendshëm, kështu që ta keni parasysh gjithë, mos dilni pa i veshur nga shtëpia. Kështu pa e vitit sotme, ne i shohim pak 5 skandalet në veshje në showbizin shqiptar. Nisim me kështu me personazhin e parë që është Rita Ora. Sikur do të shohim, ka qenë një koncert Rita Ora e cila e veshur si gjithmonë në mënyrë shumë seksi e provokuese, në netët ku performonte live, ka qenë fansat që e kanë kapur ma deri diku, po kishte diçka. Shohim të dytën. Është një ndër momentet ku më shumë ti u përfol Luana Vjolca në skenë ku teksa prezantonte Summerfest, dashur pa dashur Luana tregoi diçka më shumë, gjithsesi kjo u përfol tej mase. Për të kaluar tani më tek Tuna, e cila është kapur mat nga fansat një prej klubeve ku ajo po performonte. Pastaj do të shkojmë tek Anjeza Branka, dikur ishte ajo që bënte nami me hite dhe në portale ekstravagante gjithmonë, ku shpeshherë këto provokimet janë kthyer në skandale. Për ta mbyllur me atë që ja hapi lojën e të mos veshësh të brendshme kur Angela Martini nuk mund të realizonte para kalimit të tapetit Kush në Zvarovskë 2011-s, kështu provokoi gjithë media duke shkruar për të dhe na hapi një lojë jo shumë të lezetshme ku gjithë fillon të dilnin në versionin e Angela Martinit. Kaq kam për të skam më të çfarë them, këto janë skandale. Absolutisht. Do të kalojmë tani tek The Weeknd. Unë kam shumë qejf të këngë, nuk e di nëse e keni vënë, po ja kam mësuar tekstin komplet. Ku ka më bukur se të shpenzosh ditën duke folur për dashuri. Domethënë është pa diskutim ndjenja më e bukur që mund mbështjellë gjithë botën. Unë uroj që mos vuani kur për dashuri dhe për njerëz që u duan. Domethënë nuk ka më bukur në këtë botë se të kesh njëri që të don realisht shumë dhe pa kushte edhe ti t'ia kthesh mbrapsht gjithë këtë dashurinë, sidomos kur kjo shtrihet në shumë kohë edhe në shumë vite. Që zihemi me njerëzit edhe kemi goxha hallë, kjo është mos e normale, po. Po interesante që në fund të ditës çdo mërzitje ta mbushi plot me dashuri. Një ndër çiftet më dashur të publikut shqiptar prej 10 vitesh tani më bashkë janë Alban Skënderaj dhe Miriam Canin, që unë i kam shumë, është një ndër çiftet e mi të preferuar definitivisht. Kanë bërë tani më 10 vite me njëri tjetrin edhe ka qenë një dedikim shumë i bukur i Albanit që na ka prekur zemrat të gjithëve, i cili i ka bërë në Instagram. Unë dua patjetër të lexoja atë description që kishte shkruar teksa ne shohim edhe foton. Më saktë, sot 10 vjet nga dita që të njoha, vite që ikin midis sfidave, aventurave, dhimbjes dhe lumturisë, por mbi të gjitha dashurisë. Ti je pjesë e imja, pjesë e trupit dhe shpirtit tim. Pa ty nuk kam orientim, je ti ylli im polar, dritë në errësirë, ujë në shkretëtirë, diell në dimër dhe shiu në verë. Të kam dashur në çdo frymarrje dje, të dua njësoj sot dhe në shekujt në vazhdim. Sa e bukur që domethënë është, nuk e di deri diku është deste. Po ti po më regjistroje edhe me sikur po ta bëj ty këtë dedikimin. E kam të kopjuar nga Albani. Urojmë që këto vite të shndërrohen në dekada, në shekuj, qofshin gjithmonë të lumtur Albani edhe Miriam po të gjithë të dashuruarit në mbar botën. Do të sillim tani me një produksion që ka qenë ndër më të bukura tek kësaj vere, ku janë të dy protagonistë, Angel. Ti di nëse je updateuar ti, zoti Gjume, po kemi bërë një këngë të fundit në Sube me la radio që na vendos akoma këto të 10 viteve më herë. Kjo është e fundit fare, bravo. Kjo është e fundit, sa po e kanë nxjerr. Kjo është pak drama. Kjo është e imja pastaj, mos e kupton se atë të imja. Do të flasim tani për një fenomen muzikor, është nga këto personazhet që u shtofshin inshallah këto lloj personazhe që flasin me punën e tyre, jo me forma trupore, jo me incidente që pastaj janë skandale nëpër media. Kehlani është fenomeni më i fundit muzikor, por përfitet shumë kohë të fundit për artisten e re Kehlani që ka bashkëpunuar edhe me G-Eazy tek singulli Good Life, ka stil vokal shumë interesant, po kush është realisht, teksa i bën biografinë e jetës ne shohim edhe me foto. Vitet e fundit ka publikuar mjaft singull të bukur si Gangsta, Do You Dirty, Distraction e shumë të tjerë. E ka nisur karrierën e saj kur ishte adoleshente duke qenë pjesë e bandeve muzikore të saj kohe. Emri i saj është Kehlani Ashley Parish, është lindur dhe rritur në Kaliforni nga tezja e saj. Ka qenë një ndër finalistët e America's Got Talent. Është nominuar ndër tjera edhe për çmimet Grammy në 2016-ën. Ka pasur një lidhje me atë reperin e famshëm Party Next Door, që gjithmonë kam thënë plago shkurto emri se Party Next Door, domethënë duke si titull këngë ajo si emër. Është 21 vjeç dhe është cilësuar, domethënë pa diskutim dhe me siguri të plot si një rising star që nëse pastaj do të jetë e parë në chart edhe në Billboard, unë jam shumë i sigurt për të referuar zërit unik që ka Kehlani. Ne ta sillim tani tamam gangsta duket dhe këtu e shohim. Huyendo del pasado. We don't ever have to fight.
Okej, kemi një studim shumë të bukur. Nëse ka një gjë që realisht ju uroj gjitha, e para punës se të keni shëndet plot, që është më e rëndësishme në këtë botë, dhe së dyti të keni lumturi. Po lumturia nuk është të vjen dhe troket dera Fatma erë dhe unë jam lumturi, edhe bush brenda, duhet sigurisht ta kërkosh, e pastaj të luftosh më shumë për ta mbajtur për të qenë gjithmonë prezant në jetën tënde. Sipas një studimi janë 7 rregulla të thjeshtë për të patur një lumturi autentike, kështu që bëni gati me laps e letër ti praktikoni përditshmërinë tuaj. Këto së pari, duhet jetoni duke shijuar çdo një ndjesi tuaje. Domethënë, unë mendoj realisht mendoj këtë, nuk është se po e them kështu kot se janë kam rëndezur, e them non stop, e them edhe në shtëpi pa çka se mami s'pa veshin asnjëherë kur them kështu të fillove ti. Edhe një gjë, domethënë jo aq e mirë që të ndodh, ka lezetin e saj që mundoni që nga çdo gjë që ndodh të merrni ndjesinë, se njeriu duhet të provojë gjithë ndjesitë në këtë botë. Së dyti, jepni më shumë, jepni çdo gjë që mundeni, dhurata, art, fjalë të bukura, domethënë fokusoni tek gjërat, sa më shumë gjëra të bukura dhe të mira që toni, i bëni një ftesë universit për të ndodhur gjëra të mira. Jetoni thjesht. Një jetë e rrëmujshme ose një çadër me shumë vërima dhe kjo më pëlqeu me të vërtetë shumë. Por nëse ti ke qejf lagësh në Shqip, për shembull, mirë bën kjo çadër. Tani, dhuroni, bëni gjëra sa më të thjeshta me dashuri të madhe, shkurt dhe shqip. Së katërti, mundohu ti kuptosh të tjerët, në vend që të harxosh gjithë energjinë tënde për të dukur e për të kuptuar nga tjerët, mundohu që ti kuptosh ato. Sa muaj do të shtoni jetës tuaj duke shmangur xhelozirat, argumentimin, egoizmin, në vend që tureni ti kuptoni tjerët. Së pesti, përkushtoni vëmendje, përkushtoni shumë mendjes dhe trupit tuaj, angazhoni me ushtrime, me lojra që u karikojnë, ngranojnë për të qenë sa më mirë dhe më këndshëm. Së gjashtë, investoni në lidhjet dhe marrëdhëniet tuaja, sepse Harvard ka bërë një studim 75 vjeçar sipas të cilit rezulton që kualiteti dhe rëndësia e një lidhje është faktori kryesor për mbarvajtjen e shëndetit. Gjithashtu, duke ju shtuar 10.000, po sa janë këto, 10 milion euro në llogarinë tuaj bankare, nuk do t'i bëjt lumtur pasi lumturia e vërtet kalohet për miqve dhe shokëve. Varet kjo e fundit. Tani, do të cillim në fakt të studim, unë i them kështu për ciptazi, po më të qartë dhe më të bukur edhe me fjali ekstrem të bukur edhe ndërtuara mjaft mirë gjeni edhe në Tv sa më të mbaroj FunDay, kështu që nëse nuk i mbajtët mend, mund ta lexoni në Tv për të bërë pjesë për ditëshmërisë tuaj këto 7 rregulla që lumturia të rrihet fleja ty me ty. Do të kalojmë tani tek një artiste shumë kontrovers, është Tovelo. I'm in love with the shape of you. Këtë do thoshte edhe Amber Rose për momentin që flasim për format e saj trupore. Amber Rose është pa diskutim një ndër gocat më seksi që qarkullojnë në Hollywood edhe është gjithmonë provokuese me format e saj që për mendimin tim janë pak si shumë të egzageruara, por nejse, tingëllojnë dhe seksin në botën e sotshme virtuale. Amber Rose dhe të tjera është përfolur për 25 lidhje dashurie të mundshme, edhe nga këto 2 sekonda e gjysmë, por gjithsesi si ka kjo, ne do sillim grafikën e dashurisë për të zbuluar lidhjet e relacionit që ka patur Amber Rose nisur tani me një foto të parë dhe me një informacion për bëri. Në vitin 2008 nisi kështu një lidhje dashuri me Kanye West, 2 vite më vonë lidhja mori fund, nuk u ndaj në mënyrë më të mirë të mundshme sepse e kanë sulmuar njëri tjetrin non-stop publikisht, sa herë është mundësia. Në vitin 2010 nisi një lidhje me Drake, ishte një lidhje e çuditshme kjo e fundit, me kështu on and off, ka zgjatur plot 6 vite, ndërkohë që të dy kishin lidhje të tjera paralele. Paralelisht me Drake kishte një lidhje serioze me Wiz Khalifën, me cilin u fejuan 2013, solli një jetë dhe fëmijën e tyre të parë Sebastian, pastaj pa të vit u martuan për të divorcuar pastaj në 2016. U martuan 2014, në 2016 u divorcuan. Një lidhje tjetër ka qenë me raperin Machine Gun Kelly, së fundmi po vlitet shumë për lidhje që ka patur kështu lidhje të tipit 2 sekonda e gjysmë, domethënë, dhe mbaronin. Kështu që si përfundim, Amber Rose nuk ka gjetur akoma rehat, kështu që urojmë që të ftillohesh me motor se halli madh është ky. Për të kaluar tani tek Sia dhe The Greatest. You and me are thrift. Friends come and go like the seasons. Në 17 2.00 do të vi Geek Room në ditën e sotme është emisioni që e përcjell Jonka për gjithë ju me shumë qejf dhe me shumë dashuri, ku në fokus ka gjitha lajmet teknologjike, kështu që gjithë ato që janë të dhënë pas smartphone, pas çdo gjë që ka të bëjë me teknologjinë, Jonka u azis të problem të këta hall, le që i futi një lojë ai për çefin e tjetër, kënaqen ndër të tjera. Pastaj gjithë ato që janë lup si puna ime dhe vdesin të hanë, shkrip dhe piper që na i sqaron këto muhabete, është Alfio dhe Indri do të vinë në orën 6, ndryshe 18 2.00
tjetër, me një tjetër eset shumë të këndshme. Për gjithë ato që duan të kenë informacion rreth gjithçkaje dhe gjithkujt, është Iliri që ta sjellë gjë informativ të lajmeve në 18:30 kështu, rreth gjithçkaje çfarë ndodh vërdall, trejet me Rudi dhe Mateo do të vinë dhe për ditën e sotme, apo janë rehat komod në kokë që tyre ju shpinë tuaj teksa ndiqni çunat me trejat në ditën e sotme në orën 7, ndryshe 19 dhe në orën 8 të darkës do të vi Gossip TV me Sarën dhe me Kelvin. Kush e di sa gjëra interesante kanë për t'i ndarë me ju ditën e sotme. Si në fan, zotë e që tani më e dini që sillin filma si të animuar apo ashtu edhe komedi familjare që mund të ndiqni me gjithë rrobat të shtëpisë. Kështu është edhe i ditës së sotme, i darkës së sotme. Last Action Hero do të vi në orën 9 të darkës, që më mirë në film në Tv Albania, qëndroni aty edhe shihoni këtë moment të ditës ose të pjesës së mbetur të ditës. Drake me Hotline Bling do të vi tani në FunDay. Mbaruam. Jemi në fund, tamam mbaruam. Kështu le të bëjmë ato përshëndetjet e fundit për ditën e sotme, për shembull, ato parakalimin sensual të strishave një herë, pa ta shohim, ne jemi në Facebook. Okej, ne jemi në Facebook, jemi në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al, që mjafton të bëni pjesën jona ku t'ju doj zemra. Ndërkohë, mos harroni të komentoni në pjesën e mbetur të ditës sapo të lançohet ajo pyetja e famshme në Facebook-in Tv Albania për ta lexuar nesër dhe mos harroni të votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare në tv.al/top10. Nesër është e premte, nesër mbyllim atë rrugtimin ton famshëm të kësaj jave, edhe në të tjera nesër sjellim Like Ship Top 10, 10 këngët më të mira nga vendi 10 tek vendi i parë, kush janë këngët më të mira shqiptare të kësaj jave. Vazhdoni dhe votoni në tv.al/top10. Po e çdjelo në mëngjes, në orën 10 mëngjesin e dëgjojmë së bashku në In Radio 105.7, po njëjtë me chartin muzikor të javës Like Ship Top 10 me 10 këngët më të suksesshme dhe më të votuara të kësaj jave. Kaq më duket s'kishim gjë tjetër për të thënë, qëndroni me programacionin e mbetur në pjesën tjetër të ditës, domethënë deri në darkë fare vonë, për të ritakuar sërish nesër në 15:00 me FunDay dhe plot me dashuri. Duroni dashuri, mirupafshim. boom, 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 boom.